Nesër do të mbahet paneli quajtur për Gostivarin që duam, që do të mbahet me fillim për orat 18:00 në qendër të qytetit. Paneli organizohet me intens për të diskutuar mbi problemet akute që preokupojnë qytetarët e Gostivarit. Në një press konferencë me gazetar, u theksua se në iniciativë janë bashkuar rreth një qëllimi të sinqertë për kërkuar dhe ofruar zgjidhje për transparencën e munguar në institucione, për urbanizëm që nuk uzurpon dhe që nuk merr frymën për çdo ditë. Për shkolla dhe administratë depolitizuara dhe profesionale, për ndërmarrje publike që do të ofrojnë shërbime më të mira për qytetarët e Gostivarit. Gostivari aktualisht përballet me trafik të mbingarkuar, rrugë të ngushta, papastërti publike, mungesë të transportit publik, mungesë të gjelbrimit, ajër të ndotur si pasojë e funksionimit të deponisë Rusino, me qenë e ndasak gjithandej hapësirave tona publike. Ne në iniciativë jemi bashkuar rreth një qëllimi të sinqert për të kërkuar dhe ofruar zgjidhje për transparencën e munguar në institucione, për urbanizëm që nuk uzurpon dhe që nuk na merr frymën për çdo ditë, për shkolla dhe administratë të depolitizuar dhe profesionale, për ndërmarrje publike që do të ofrojnë shërbime më të mira për qytetarët, banorët e Gostivarit. Nuk jemi këtu për të kritikuar asnjë pushtetar. Iniciativa jonë nuk tenton të kërkon llogari nga askush për gjendjen ku ndodhemi, por kërkojmë dhe gjejmë zgjidhje për problemet me të cilat ballafaqohet sot Gostivari. Iniciativa qytetare Gostivari që duam tashmë ka krijuar një draft program për zgjedhjet e ardhshme lokale. Po them draft program, pasi ende nuk është përmbyllur dhe qëllimi i panelit që do të organizojmë të shtunën në qendër të Gostivarit, në këtë vend, do të jetë njoftimi i qytetarëve me nismën tonë dhe shpresojmë që të marrim propozime konkrete nga ana e tyre për zgjidhjen e problemeve me cilat ballafaqohen qytetarët e Gostivarit. Të ftuar në panel do të jenë përfaqësues të pushtetit lokal dhe qendror, përfaqësues të organizatave jo qeveritare, subjekteve politike, deputetë të zonës dhe të gjithë qytetarët e Gostivarit që ndjejnë për obligim të japin kontributin e tyre në zgjedhjen e problemeve me të cilët ballafaqohen banorët e Gostivarit që realisht janë të shumta dhe kërkojnë zgjidhje urgjente.